Mjeku Gent zbyra zërisht e sot për të dëshmuar në Komisionin Hetimor Parlamentar ku foli për koncesionin e sterilizimit dhe check-upit. Si dëshmitar, ish antar i Komisionit të tenderit të sterilizimit Gent Burazeri në dëshmin e tij para Komisionit. Ka deklaruar se ka kërkuar mbylljen e disa sallave kirurgjikale pasi ka pasur shumë vdekje nga ndotje sallave. Kontributi im më shumë se kontribut apo rol ka qenë premis në një farë mënyrë për këtë komision. Pse e them këtë? Sepse pa dashur të futen fare në shifra, shifrat cilat ekzistojnë, kini parasysh në radhë parë rëndësia kontrollit të parandalimit të infeksionit nozokomiale, e para punës është në përmbushjet plotë në 21 kushtetut të Republikës së Shqipërisë, ku e drejta dhe shëndeti individit mbrohen me ligj. Po aq sa është edhe neni 2 të Konvencës Europiane të mbrojtjes së drejtave të njerëzit. Por e thënë më ngushtësisht, në kontekstin e vitit 2013, natyrisht që pas 10-11 viteve shumë gjëra zbehen dhe harrohen, por një gjë nuk mund ta harroj kurrë, se kam qenë nën drejtor. Kemi kontaktuar ish ministrin atko të shëndetësisë, doktor Halim Kosova, ne si Institut i Shëndetit Publik për ta sensibilizuar për nevojnë imediate, urgjente për mbylljen e disa salave kirurgjikale, të cilat bazuar në monitorimet periodike që bënte dhe jam i bindur që vazhdon të bëj Instituti i Shëndetit Publik, në parantez ka një departament smundjeve infektive në atë institucion të nderuar, pjesë e cilit është njësia e kontrollit dhe parandalimit të infeksionit nozokomial dhe sipas raportimit fundit tyre në maj qershor 2013 rezultonte sa më poshtë vijon do lexoj vetëm dy shifra. Në sallat kirurgjikale klinikës ORL, otorinolaringologji, shkalla mikrobike kontaminimi bakterial ishte 43%. E thënë shqiptarëshe, gati 1 në 2 mostra ishën të ndotërë. Kirurgjinë urgjensës, 67%, gati 2 në 3. Në kardiokirurgji, 20%, pra 2 në 5 mostra të kontaminuara. A ka vend këtu për diskutuar sa ka qenë, sa është, me besoni mua, është diskutimi koha më e humbur në çdo lloj debati publik, profesional, shkencor, popullor. Afrikë subsahariane. Afrikë subsahariane, pra ndotja, shkalla e ndotjes, ka qenë aq dramatike, sa nuk e di tani se për çfarë faktesh të dhënash mund të flasim. Deklarata ka shkaktuar reagime në komision, si nga kryetaria e komisionit Albana Vokshi, ashtu edhe nga Plarin Ndreca. Vokshi ka deklaruar se një përcaktim i tillë është i rëndë dhe në rast se kjo do të ishte vërtet, do të kishte sjell vdekjen e shumë personave.